Ngrohja e shkollave në këto ditë a akulta dimri është një problem i mbret, i cili nuk po gjen akoma zgjidhje. Në për shkollat tona mungon ngrohja e centralizuar dhe në shumë raste janë vetë nxënësit ata që kontribuojnë me të holla në mënyrë që nëpër klasa të ketë ngrohës. Problemi bëhet akoma më i mbret në kushtet e xhamave të thyer, të cilat duken qartë jo vetëm në për shkollat nënvjeçare të qytetit të Durrësit, por edhe tek gjimnazet. Në një situatë të tillë nuk mund të pretendohet për mosimdhënie normale, e aq më tepër për asimilimin e këtyre dijeve në kushtet kur temperatura nëpër klasa qëndron në nivelet 4 deri në 6 gradë Celsius. Problemi theksohet akoma më shumë në shkollat jashtë vijës së verë të qytetit të Durrësit, të cilat vetë xhamave të thyer kanë edhe lagështirë mbi tavan apo nëpër mure. Nga ana tjetër, mirëmbajtja e këtyre shkollave është detyrimi i pushtetit vendor.